Nga sot në mesnant filon heshtja zgjedhore në prak të rethit të dy të zgjedeve lokale, gjatë ditës së nesërme, do të sënesrme, votojnë të sëmurët dhe të pafuqishmit, personat me Covid dhe të izoluarit. Gjithashtu do të votojnë edhe 1409 të burgosur në përburgjet e vendit, të djelen votojnë pjesa tjetër e qytetarve në 24 komuna dhe qytetin e shkupit. Gjithse, 1.353.990 kanë të drejt vote në rethin e dytë dhe do të vëtojnë në 2.489 një vend votime. Në dy komuna, në Dibër dhe Shutorizat, do të ketë rivotim për rethin e partë të zgjedeve lokale nga në një vend votim. Rivotimi vjen me vendim të gjykatës administrative, e cila prane e nkesat e partive politike për vendvotimin, 0534 në Dibër, 2957 thyë për një në Shutorizar. Të djelen nuk do të ketë votim për kryetar të komunës në Mavrov, Rostush dhe Kjendër Zhup, sepse nuk u përmbush cenzusi ligjori votimit në rejtin e partë të gjedive, të dalin së paku një e treta e votuesve të registruesve në listën zgjedore. Për këto dy komuna, KSHZ do të njoftoj kjeverin, e më pas në Mavrov, Rostush dhe Kjendër Zhup, do të organizohet për e votimit për kryetar komune në pajtim me ligjin për vetë kjeverisje lokale. Antarët të kshilit janë zgjedhur, sepse për ta nuk nevojitit censusi. Edhe në rejthin e dy të zgjedheve lokale, do të përdore teknologjia për identifikimin biometrik të qytetarve. Këshëzea informoj se këtë djel nuk pritë të përsëritën problemet e rrethit të parë. Rreth 400 teknik profesionistë janë angazhuar për përkirahje teknike të procesis gjedhor në vendvotime.